Pas një njoftimit që mora nga disa persona që më nisën do video për problematikën edhe trafikën që janë shkaktu në doganën e Morinit nga ku bën për me hi për në Kosovë, do me thonë, që është bo një kolonë makinash me ma shumë se 1 kilometër, erdha për me bo qëtë video këto në vendngjarje edhe me po situatën kaotike që është shkaktu në doganën e Morinit nga pala e policisë së Kosovës, ku është bloku thuja se totalisht dogana, edhe kolona e makinave është ma shumë se 1 kilometër, në qëtë nxeh që është shumë nxeh, ku qëto po dergjen, cull, gra, burra, njerëz këtë në për makina, arsye e ngadalësimit dhe nuk e di se ku qëndron që ki problematik si ndodh qëto shumë herë ndodh, pavarësisht se nuk japin të dogana as të një shpjegim, jo po është kështu, jo po është ashtu dhe ndërkohë bëjnë ligje për verës mos me pa kontrolle dhe na që kena një punë për zen, o për kusi, me shku në Përzen, më duhet një orë me për gjimsure 40 minuta ma saksisht, me prejt në dogan në radhë qëtu, për me kalu me hi në Përzeren që shkoj për dit për shkak të punës, për shkak të gjanave familjare që kena me Përzerenin. Na duhet me prejt gjimsure 40 minuta. Ku është qaj kontrolli, si theni, jo, me kontroll, jo, për kontroll. Jo, po janë me tragatuja. Qitë një vla tragatuja me një krasiqek, ne na lini që ne, të nënet në radhë na qëto, me përgju na ka një orë qëto me një Përzeren. Me na nxin jetën, veç qysh e qysh që mos të kalem ane. Erdha të dogana, po nuk pranen policia me dhonë intervist, se më thonë duhet me marrë leje në policin në drejtorin kufitare, me shku në Gjakov me marrë leje për me marrë intervist të dogana për këtë kaos që a bon sot në doganën e Morinit. Të nish nuk pranen për me dhonë shpjegim për këtë situatë që janë shkaktu sot në dogan, ku rreshti makinave është ma shumë se 1 kilometër, dhe shumë makina me qaj një do të Kuksit janë të kthej mrapsht, do kanë hishin në Morin dhe i bishin në Nazan edhe me dal me ikë për autostrade, do tjerë këtu të dogana mund himje që to janë të kthej. Po është, ej, trafik i madh be të fol, ej, shumë rradhe modhe o duro. E, Respekt, respekt, për këtë botë. E, radhe modhe, dola se shumë ish bo. Na nxi jeta, na nxi jeta. Na metëm të vujt edhe në Përzen me shku, ha? O, shife, shife, ja, ja, këto janë, këto. Që e zambakin me që e një kartë për Amerike dhe duhej për Anglie dhe të vujt në radhë që to, që të shku në Përzen o marre, prej Kuksi me shku në Përzen, me net 40 minuta gjimësore në dogan të prejt, të shku për qef. Për qef, valla, qef. Po zambak më bon qefi si poshe mirë si ke ardhë shok. Faleminderit. Inshallah kaleni se pes një mrojë gjojti. Respekt edhe për ju. Faleminderit ha. Faleminderit o shok. Shumë problem.